Prej disa ditësh në akset kryesore të vendit është vendosur një pajisje inteligjente, e cila monitoron 24 orë në 7 ditët e javës lëvizjet e mjeteve, duke regjistruar shpejtësi, targën e mjetit dhe zbatimin e rregullave të sigurisë, si vendosjen e ripit apo përdorimin e celularit gjatë ngarjes së makinës. Në fundjavë, kjo pajisje ka monitoruar rrugët e Durrësit duke konstatuar dhe një sër shkeljesh, përgjegjësi i njësisë operacionale në polici rrugore Luan Lami, shpjegon funksionimin e kësaj makine, duke pohuar se si të dhënat e fokusuara në mjet shkojnë direkt në serverin e policisë. Në këtë makine këtu është instaluar një radar polis kan FM1 i cili shërben për matjen e shpejtësisë për konstatimin aty në drejtuesve mjetit që përdorin celularin gjatë drejtimit të mjetit edhe rrypin e sigurimit. I bën shkrepje automatike në edhe të gjitha detektimet që bën shkojnë automatikisht në serverin e policisë. Ai thotë se shkeljet kryesore janë ato të ecjes me shpejtësi mbi normat e lejuara. Shkelja primare që konstaton makina është shpejtësia mbi normat e lejuara. Gjatë inspektimit të mbrëmshëm, ai tha se në aksin kryesor Adria, brenda pak orësh, kjo pajisje ka regjistruar mbi 200 shkelje, ku 60% e tyre janë për pezullimin e lejes së drejtimit. Në këtë segment rrugë që kemi vendosë tani makinën, është 20 km shpejtësia lejuar, kurse ne kemi konstatuar mbi 200 raste, ku gati 60% e tyre janë me pezullim lejes drejtimit. Gjobat e vendosura mësohet se më pas i kalojnë drejtuesit të mjetit për pagesën e të cilës afati është 30 ditë.